kam besim tek sinqeritetin yt dhe dua të më shohësh nëse vetëm thuash. Vërtet nuk e ke ditur në asnjë moment për pjesëmarrjen e Hysenit në përputhen historia që bëri shumë zhurmë. Është një temë që unë s'kam dashur të flas, po unë e kam marr vesh në moment fundit. Domethën në një moment që nuk kisha nga veja, nuk kisha nga mbaja, duke qenë se është një emision televiziv dhe ose do qëndrosh që ti bësh ballë gjës, ose nëse largohesh ty të zhysin personat e tjerë. Televizioni është shumë i vështirë dhe njerëzit ditë të them që nuk din as 20% e historikut. Prandaj edhe gjykojnë, por gjithsesi janë gjëra që ndonjëherë duhet i mbajmë dhe për vete. Unë nuk flas për jetën time personale, se shumë njerëz më kanë thënë pse s'ke fol, pse nuk je shprehur, po kam qenë gjatë gjithë kohës duke dëgjuar, sepse jeta ime personale është shumë e shenjtë për mua. Dhe nuk kam dash pavarësisht sepse u detyrova nga ajo që u bë.